Zoti Berisha nuk ka seancë gjyqësore, pasi vendimi nuk është ekzekutuar, për shkak se ai është vendim i palishëm dhe si i tillë nuk mund të pranohet nga zoti Berisha. Si mund të procedohet zoti Gjokuta në momentet kur zoti Berisha refuzon të marrë dijeni për vendimin e gjykatës? Problem, shiko, ky është një proces i parregullt ligjor. Dakord, dhe në momentin kur zoti Berisha nuk ka marr dijeni dhe nuk është ekzekutuar ky vendim, ai nuk është pjesë e këtij procesi. Tash këtë ngërç procedural duhet ta zgjidhin ata që krijuan. Por ligji thotë pra, brenda 5 ditëve nga marrja e dijeni e këtij vendimi, këtë do ta zgjidhë organi procedurës, ata që e bën. Ajo do të pyesim zotin Berisha. Ju kërkoni që çështja të kalojnë këshillt mandateve një herë duke qenë se ka. Jo, ne kemi bërë asnjë kërkesë lidhje me këtë. Po, vendimet janë jashtë atyre. Se nuk ka marr dijeni zoti Gjokuta. Yeah, I'm just...